Nuk është më në nivele parimore, as kundështimet, as zbatimet e ligjit, as përndjekja, por është strategji. Sepse? Sepse për Putin? Sepse. Putin është e vërteta. E të vërtetës i lejohet çdo instrumentalizim. Pra, Kurti kam rri me binë shoqërinë e Kosovës, që ajo është kundër Serbisë, edhe ajo reziston më shumë ti, dhe ajo së shonë pe. Kurse bën Kurti lejohet. Është e vërtet, kur e kritikova, për dëkën, pëse po bashkëpunën me Kurti në shtudit, plot njerës në teren, ma bëjshim dardanë politikë i bashkëpunu shumë ma shumë. Thash, a shqeqare këmë bashkëpunu ma shumë. Ishtë ka një dalim substancial. Kër unë kam bashkëpunu me Kurtin, unë e përnim, hej, këmë besu Kurtit. Ma dje dhe këmë dasht Kurtin. Këta të PDK-s, asë nuk e kanë dasht Kurtin, asë nuk e dojnë Kurtin, asë nuk i besojnë Kurtin dhe për i shërbrejnë Kurtin. Kjo është problemi malë këtu dhe kjo është dalim i malë. Edhe kjo me Radojqiqin, kër e ka taku Ramushit e tjiret, nuk e kanë stigmatizu këta Radojqiqin e tjiret si problemin e Kosovës. Këta kanë thonë, këshyre, mundu me bashkëpunu, ne kush për interesat në gushta, ne kush ka menun që së rrezik. Këta në kanë thonë që është siguri komtare me bashkëpunu me Radio Qiqin. Të ekive të vendosin qeveri, e këj kryminisin që dhe kështu, shefja grupit negocian me ta në telefon. Pra ndaj unë përthëm që ka pozicione krejt ndryshme. Për mu ma shumë pranohet amnestohet cili dhe tjetër që ka bashkëpunu me Serb, me qenë se se ka qiqet parim, se sa këta që e kanë qiqet parim dhe ka thonë është rrezik kombëtare, mas ne i kanë bashkëpunu. Dhe mas ne i pëdalin për rajnë. Po të kishë dalve të vendosja me thonë që kjo ka qenë ne, qasje jona, taktike, strategjike, edhe kemi bo këto për me mëri këtë rezultat, pa të qapë natëve të vendosja. Ku është Radojqiqi sot? Shëti. Kësë është argument. Kësë është argument asë në rafshin normativ, asë në rafshin moral. Kjo është në rafshin elektoral, është argument. Po, a ka mbet diçka që është morale e normative në të vendosja? Cili është refuzimi që Kosova ja bën asociacionin? A është normativ? A është politik? Apo është strategjik elektoral? Se kryministri Kurti, i quajti gazetarë dhe gjitha ta që e ndoj nenin 7-10, që e keni thonë edhe ju, që i shërbejnë servisë. Ministri asaj e ndau, i që i letër, tha, vish pranë... Ministria e ti, thuhet. E ti, e ndau një 7-10, një ovë ma vonë. Edha i vetë me letër. Mu se nëzirë një nga pako, po me gjasë, Ermal, me gjasë jam dy pako. Edha i konjuftë se edhe prezidenti Osmani, me letërën... Pra ndaj unë për thomë, që këtu s'ka met vlera edhe s'ka met parime. Këtu ka instrumentalizime, e instrumentet në rojnë. Ju e keni po që Oliver Ivanovic njerë ka qenë shef i urave të rojeve të urës dhe kriminell për vitet gjatë, mas ne ka qenë një njerë i shembull i integrimit serbë në Kosovë. Demokracisë. Aja, o konë skandal. Ta që tu jemi, me ndanë duke pasur parasysh edhe një kod gjatë funksionimit të vetëvendosis që e një mirë. A ka qenë Kurti i vetëdishëm për komunikimet e Mimoza Kusari Lilës me Radojqiqin? O, ta, kom thonë, para se me di që kanë folë në publik, që Mimoza Kusari ka folë, nëse ka folë, ka folë me leje në Kurtit, dhe nëse del, Kurti do të ambroj. Ska asë një dilemë, se që ka lipë Mimoza. Mimoza ka mujtë me folë me kënda. Mimoza ka dëtyrë të rëndësishëm për ata që njohin kuptimin e funksionimit vetëvendosis. Ai që udhëheq grupin parlamentar vetëvendosis është njeri me rëndësi. Qysh ka qenë dorën zemrë, në për parti tjera kryesisht, po jo në gjitha, po në PDK, për shumë, njerë që kanë udhëheq grupin parlamentar për një kohë gjatë në PDK, kur kanë qenë pushtet, ka qenë njeri rëndësishëm. Mimoza nuk ka folë për Marveshën me Energji, me Milan Radojqiqin, për pa folë me Albinin. Kjo s'ka dilemë, dhe ju veç këshurën që është për embronë Albini. Ma shumë embrojt e Albini, tash që doli biseda me Milan Radojqiqin, se ma herët. Nëse e manin man ma herët, su merke me këtë punë. Tash nuk shkaj asë një ditë dhe doli ka qenë situate montuar, tha. Jo përgjimet të montume, po ja kanë montu kështë bisedin me ta. E duke që së është fare që është të.